Mas ditën e nesër me pritet të zhvillohet mbledhja radhës e këshillit bashkiak Durrës. Në rindin e ditës, të publikuar në faqen zyrtare të institucionit, janë planifikuar 19 pika, midis të cilave 18 janë projekt vendime dhe një raport i performancës së punës së bashkisë së Durrësit për vitin 2021. Shumica e vendimeve që do të miratohen nga këshilltarët janë të lidhura me problematikat e krijuara si pasojë e tërmetit të 26 nëntorit 2019. Mbledhja do të zhvillohet në sallën e Këshillit Bashkiak Durrës.